Nga mënyra se si një person reagon kur veprat e tij më të këqija dalin në shesh, mund të mësojmë shumë. Mund të vëmë re nëse i pranon ose jo mëkatet e tij dhe rrjedhimisht nuk i bën më ato, apo justifikon veten dhe vazhdon që t'i bëjë keq të tjerëve, madje dhe vetes së tij. Muhamedi kishte një djalë të adoptuar që quhej Zeid, të cilin e thërrisnin Zeid bin Muhamed, që do të thotë Zeidi djali i Muhamedit. Një ditë Muhamedi shkoi për t'i bërë vizitë djalit të tij të adoptuar dhe u prit nga gruaja e tij, Zenepja, që ishte një nga gratë më të bukura në Arabi dhe që në ato momente ishte pothuajse e zhveshur. Tek historia e Al-Tabarit në volumin 8 në faqet 1-3 në lidhje me këtë ngjarje lexojmë: Ajo kërceu me nxitim dhe ngjalli admirimin e lajmtarit të Zotit, kështu që ai u largua duke murmuritur diçka që vështirë se mund të kuptoj. Megjithatë, ai tha qartë: Lavdi i Perëndisë së plotfuqishëm, lavdi i Perëndisë i cili i bën zemrat që të kthehen. Kur Zeidi zbuloi se gruaja e tij kishte ngjallur admirimin e babait të tij adoptues, që ishte në të njëjtën kohë dhe profeti i tij, vendosi që të ndahej nga ajo në mënyrë që Muhamedi të martohej me të. Megjithatë Muhamedi e kuptoi se duke i marrë gruan djalit të tij të adoptuar nuk do të pranohej nga askush, kështu që i tha Zeidit: "Jo, mbaje për vete gruan tënde." Por tashmë Zenepja e kishte marrë vesh se Muhamedi e pëlqente, dhe duke parë mundësinë për t'u ngritur në pozitë, ajo filloi të përçmonte burrin e saj. Zeidi me dëshirën e mirë që t'i jepte babait të tij adoptues dhe njëkohësisht profetit të tij çdo gjë që ai dëshironte, u nda nga gruaja e tij dhe Muhamedi u martua me të. Nuk është për t'u habitur se njerëzit filluan të ankoheshin duke thënë: "Çfarë lloj burri është ky që martohet me një grua që ka pasur marrëdhënie seksuale me djalin e tij të adoptuar?" Dhe si u përgjigj këtyre kritikave Muhamedi? Si gjithmonë në raste të tilla, ai filloi të merrte shpallje që justifikonin veprimet e tij. Allahu shpalli surën El Ahzab, surën 33 vargjet 4 dhe 5, me anë të të cilëve shfuqizon birësimin në Islam. Prej këtij momenti Zeidi nuk quhej më biri i Muhamedit. Gjithashtu Allahu shpalli vargun 37 të surës El Ahzab, ku shpjegon se përse dëshiron që Muhamedi të martohet me Zenepen. Në këtë varg lexojmë: Kur i tha ati që Allahu e kishte shpërblyer me besim, e edhe ti i patë bërë mirë, mbaje bashkëshorten tënde dhe ki frikë nga Allahu. E ti e mbaje fshehtë në vetën tënde atë që Allahu do të zbuloj dhe u friksohesh njerëzve, por më e drejtë është që ti friksohesh Allahu. E pasi që Zeidi e kishte vendosur atë që kishte menduar ndaj saj, ne ta kurorzuam ty atë, e për të mos pasur besimtarët vështirësi në martesë me gratë dhe të adoptuarve të tyre, kur ata heqin dorë prej tyre. E vendimi i Allahut është i kryer. Muslimanët e mbrojnë Muhamedin duke ofruar shpjegime nga më të ndryshmet në lidhje me martesën e tij me Zenepen. Por Kurani na jep shpjegimin e Allahut dhe Allahu i thot Muhamedit: "Ne ta kurorzuam ty atë, e për të mos pasur besimtarët vështirësi në martesë me gratë dhe të adoptuarve të tyre, kur ata heqin dorë prej tyre." Allahu ia jep Zenepen Muhamedit në mënyrë që burrat e tjerë musliman ta mësojnë se nuk ka problem të martohesh me gratë e divorcuara të djembe të tyre të adoptuar. Në lidhje me arsyen se përse Allahu ja lejon Muhamedit që të martohet me gruan e djalit të tij të adoptuar, po paraqesim shumë shkurt tre probleme. Problemi i parë ka të bëjë me faktin se nuk dëgjojmë asnjëherë që të ketë burra që janë në hall sepse duan që të martohen me gratë e divorcuara të djembe të tyre të adoptuar. Përveç Muhamedit, unë nuk kam dëgjuar kurrë për ndonjë tjetër të cilit i duhej udhëzim hyjnor në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë Allahu është i bindur se shumë prej nesh vim vërdall duke vrarë mendjen dhe duke menduar me vete: "Uu, gruaja e djalit tim të adoptuar është kaq seksi. Vras mendjen nëse Perëndia dëshiron që këtë grua ta marr unë për veten time." Problemi i dytë, duke supozuar se Allahu kishte dëshirë që burrat ta mësonin se nuk është problem që të martohen me gratë e divorcuara të djembe të tyre të adoptuar, a ishte vërtet e nevojshme që Muhamedi ta vinte në praktik këtë lejim? A nuk do të ishte e mjaftueshme për Allahun të thoshte në Kur'an: "Quna, në rast se pyesni për këtë gjë po ju them, po." Në Islam është plotësisht e pranueshme të filloni dhe të keni epsh për gratë dhe djemve tuaj të adoptuar, deri në atë pikë sa djemve tuaj të adoptuar të ndahen prej tyre, dhe më pas mund të martoheni me ato. A është kjo një çështje kaq e rëndësishme, sa që jo vetëm që Allahut i duhej të shpallte një varg në Kur'an, por gjithashtu kishte nevojë që Muhamedi të prishte një martesë për të na treguar se si zbatohet kjo gjë? Problemi i tretë. Në surën El Ahzab, në surën 33, në vargjet 4 dhe 5, Allahu shfuqizon adoptimin. Sipas këtyre vargjeve muslimanët mund të kujdesen për jetimet, por ata nuk mund t'i adoptojnë në familjet e tyre. Pra, nëse në Islam nuk ka më adoptim, përse në emër të logjikës së shëndosh, Allahu i thot Muhamedit që ai duhet të martohet me Zenepën në mënyrë që burrat të tjerë musliman ta dinë se nuk ka problem që të martohen me gratë e divorcuara të djembe të tyre të adoptuar.
Si pas këtyre vargjeve në islam nuk është se do të ketë më djem të adoptuar. Pra për muslimanët, kjo situatë nuk është se do të egzistoj më. Përse I thot Allahu Muhamedit që të bëjë diçka dhe të përcaktoj një model për muslimanët e tjerë që përballen me të njëjtin problem, kur nuk do të ketë më asnjë musliman tjetër që do të përballet me të njëjtin problem. I vetmi përfundim që nxjerrim është se Muhamedi u kritikua për veprimin e neveritshëm që bëri, pra që pati mendime kurorë shkelse në lidhje me gruan e djalit të tij të adoptuar, duke u bërë dhe shkaktar për ndarjen e tyre, dhe më pas të martohej me gruan për të cilën kishte epsh. Por në vend që të pranonte se kishte bërë diçka të gabuar, ai e justifikon atë që kishte bërë. Dhe ç'është më e keqe është se ai shfuqizon një prej praktikave më të mira dhe njerëzore të kryera nga njerëzit. Në histori nuk ka ekzistuar asnjë baba tjetër adoptues më I keq se Muhamedi. Ky është Islami, feja që zhduk praktikat e mira.